Në të njëjtat korridore ku sulmuesit u përleshën me policinë vetëm disa javë më parë, demokratët e dhomës përfaqësuesve më 25 janar dorëzuan në Senat akuzat ndaj ish-presidentit Dnald Trump për nxitjen e trazirave pas pretendimeve të tij të pabazuara se zgjedhjet presidenciale të vitit kaluar ishin vjedhur. Ne kur nuk do të dorëzohemi, kur nuk do të pranojmë humbjen. Më shumë se 160 njerëz janë arrestuar dhe akuzuar në mbar vendin për sulmin e 6 janarit, ndërsa qindra të tjerë janë në hetim. Kërcënimi nga ekstremistët e brendshëm mbetet i lartë, paralajmëroi së fundmi Departamenti i Sigurisë Kombëtare, ndërsa një banor i Kalifornisë u akuzua për komplot për të hedhur në erë ndërtesa në Washington. And Trump must be tried. Trumpi duhet gjykohet dhe të dënohet në mënyrë që asnjë president i ardhshëm të mos mendojë se mund të nxisë kryengritje. Pikërisht një javë pas sulmit, ndërsa Trump ishte ende president, dhoma e përfaqësuesve votoi 232 pro dhe 197 kundër për ta fajsuar atë. Disa figura të njohura republikane e kanë pranuar rolin e ish-presidentit Trump në trazira. Turma u shqyë me gënjeshtra, ata u provokuan nga presidenti dhe njërës të tjerë të fuqishëm. Për ta shpalur fajtor, duen votat e 2/3 të senatit. Duke supozuar se të 50 senatorët demokrat do të votojnë për ta dënuar, të duen edhe votat e 17 republikanve për ta shpalur Trumpin fajtor. Vetëm 5 republikan votuan për të filluar gjyqin, mes kundërshtimeve të kolegëve të tyre se gjykimi i një ish presidenti është antikushtetues. Republicans in the Senate are thinking about Republikanët në Senat po mendojnë për rolin e mundshëm që ish presidenti Trump mund të luajë në politikën republikane, qoftë për mirë apo për keq. Ata do të votojnë bazuar në ndjeshmërinë që kanë për drejtimin e Partisë Republikane në të ardhmen. What the appropriate future of the Republican Party looks like. Demokratët janë të shqetësuar se nuk do të kenë votat mjaftueshme nga republikanët për ta dënuar ish-presidentin dhe gjyqi në Senat do ta largojë vëmendjen nga javët e para të mandatit të presidentit Joe Biden. Disa kanë propozuar një votim qortues, por pa pasoja, një opsion që udhëheqësit demokrat e kanë refuzuar. Make no mistake. Pa diskutim që do të ketë një gjyq dhe provat kundër ish-presidentit do të paraqiten ashtu siç janë për t'i parë gjithvendi dhe secili prej nesh. Ekipi ligjor i Trumpit ka patur disa ndryshime ndërsa i vazhdon të pretendojë për manipulim të zgjedhjeve. Një votë e thjeshtë e shumicës në Senat mund ta ndalojë atë që të kandidojë përsëri për një post federal, por shpallja fajtor nuk ka të ngjarë të ndodhë. Nobody's been convicted. Askush nuk është dënuar edhe pse disa janë akuzuar. Është me të vërtet historike në kaq shumë aspekte, veçanërisht për akuzën. Ideja e që një president i Shteteve të Bashkuara në thelb do të provonte një grua shteti për qëndruar në detyrë kur i kishin shtëruar të gjitha mjetet juridike. Trump është i vetmi president në historinë amerikane ndaj të cilit ngrihen 2 herë akuza për shkarkim, dhe do të jetë i pari që gjykohet pasi është larguar nga posti.